Sporti i karates ulqinit vazhdon të shënojë arritje të reja. Një nga turnejt e fundit i organizuar në Ulqin është edhe një dëshmi për të pohuar këtë fakt. Shënimi gazetarit ton, Hadi Shabani. Si ka rjedhë organizimi I veprimtarisë së fundit që quhet Karate Samurai Cup që është organizuar në kuadër të festimit për ditën e ulqinit. Po, kësaj të diele, do thot me tre, është organizuar Samurai Karate Cup 2011 në organizimin e dy klubeve nga ulqini, klubit të karates Albulena dhe klubit të karates Champion. Organizimi si organizim mund të them se ka qenë I suksesshëm, kemi pas një do thot një organizim të madh dhe kanë marrë pjesë 23 klube nga Malezi, nga Kroacia, nga Bosnia, nga Maqedonia, nga Kosova dhe Shqipëria. Thuhet se organizimet më të mira, sidomos për fëmijë dhe të rinj, janë pikrisht marrja me sport. Sigurisht që ky është një ndër qëllimet, po si I përballoni edhe problemet që janë të vazhdueshme, që janë problemet financiare? Po, problemet financiare janë të dukshme kohët e fundit, do thot në çdo klub, jo vetëm në klubin ton. Kësaj radhe do thot kemi pasur mbështetjen e komunës së Ulqinit dhe shfrytëzërasin të përshëndes. Kështu që ne kemi bërë një farë sistemit, do thotë që marrim pjesë në gara, vetëm në gara të rëndësishme, si që janë kampionatet e Malit të Zi, kampionatet balkanike, mediterane, evropiane dhe botërore. Do thotë ka, sepse në lidhjen e karates Malit të Zi edhe në përgjithësi, do thotë karateja, ka shumë gara të cilët në qofë se për cilën, do thotë në qofë se marrim pjesë në çdo gara, atëherë do të kemi shumë harxhime të mëdha. Kështu që jemi përqendruar do të thotë vetëm në këtë. Ka ardhur koha mbase edhe të bashkohen klubet të ndryshme në mënyrë që të ngritet cilësia dhe pastaj normalisht që edhe të ngritet edhe interesi për të mbështetur financiarisht këto klube. Po, neve kemi provuar disa herë do të thotë që të bëjmë si reprezentacion të Ulqinit, por kemi hasur në disa probleme, kështu që nuk kemi mundur që të organizojmë gjë. Do të ishte mirë një reprezentacion I Ulqinit do të thotë të bëhet me gjithë klube, por se ekzistojnë disa probleme të cilat nuk do t'i përmend tani. Si e ke emrin? Albulena Mikashi. Në cilat gara ke marrë pjesë dhe çfarë vendesh ke marrë? Unë kam marrë pjesë në garat e Malit Zi, në Podgoricë, në Tivar dhe në Budve. Dhe çfarë vendesh ke marrë? Ke marrë ndonjë vend? Po. Jam kampioni Malit Zi në karate dhe në gjujutsu. Si ke emrin? Unë jam Ardita Stavovic, kam marrë pjesë në turnirin e fund në Ulqin. Në çfarë vendesh ke marrë? Kam marrë dy medale të harta. Ka qenë lufta e fortë? Ka pas, po. Mirë, a ke marrë pjesë edhe në përgarat të tjera? Po, kam marrë në kampionin evropian. Në kampionatin evropian? Evropian. Dhe ke marrë atje në ndonjë vend? Jo, fati nuk ishte të konë dhe. A mendon që të merresh edhe në të ardhmen me këtë sport? Po. Mirë, a ke përdorur ndonjëherë këtë sport për të mbrojtur? Për të mbrojtur kur ke pasur ndonjë rast? Po. Dhe ke dalë fitues a humbës? Po, fitues.